Mirë mbrëma, kudo që ndodheni dhe mirë si u gjenë valet tona 96.4 MHz. Po fillojmë emisionin aktualitete, ku gjithmonë kemi ndonjë aktualitet dhe bëhet shkas që ne të organizojmë emisionet tashme të rregullta aktualitete dhe gjithmonë të kemi një mysafir gjithmonë me shkas. Pra, mysafiri që është sonte këtu është infermier në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Dragash, një herësh është antar i kuvendit të komunës së Dragashit nga radhët e PDK-s, PDK parti kjo e cila aktualisht është në qeverisje. Artan, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin ton, nuk të mbaj mend ndonjëherë që ke qenë, por gjithmonë ka një herë të parë. Faleminderit Artesën, ju përshëndes juve, përshëndes edhe dëgjuesit e radios juaj, një përshëndetje veçantë shkon edhe për bashkëqytetarët tanë të cilët janë me të vërtet të mrekullueshëm. Po, do t'i përshëndesim gjithsesi edhe bashkëqytetarët, sepse pikrisht ky transmetim që e kemi ne këtu në faqen tonë në Facebook, më shumë i u shërben atyre dhe ne kudo që ndodhen shqiptarët, sidomos ata nga treva jon, i falenderoj përzemërsisht që gjithmonë janë të shumtë, japin kontribut dhe ko pas kohë me pyetjet e tyre edhe bën pjesë e emisionit ton. Do thonit pse pikrisht Artan Loshaj sonte në emisionin Aktualitete? Po sepse Artan Loshaj ka qenë goxha i zëshëm në kuvendin e komunës së Dragashit dhe shpesh ka ngrit disa çështje që kanë të bëjnë me socialen, pra me mirëqenien e qytetarëve. Së fundmi ja ka dalë që ta fus në votim në kuvendin e komunës së Dragashit largimin e participimit në shëndetësinë e Dragashit. Ju e dini që kushdo që ka qenë në institucionet shëndetësore është dashur të paguaj participim. Dhe kjo, derisa do të kemi këtë situatë pandemike, tashmë nuk është obligative. Këtu duhet ta dini që kushdo që shkon, kërkon shërbim, dhe dikush ju kërkon participim, ta dini që me liqë tashmë nuk ka të drejtë. Kjo pra, Arton, ishte arsyeja dhe a mund të flasim për zënafillën, kur filluat ju kundër këtij participimi dhe si a dolët më në fund, edhe pse jeni antari kuvendit nga partia që është në pozitë? Po, zotëmi Beqaj, ky shqecim jemi ka qenë prej kohesh. Dikush thot se është vonë të ashtë të hitë participimi, po më mirë është vonë se hiqë. E une që një 3-4 seanca, sidomos në Komitetin për Politikë dhe Financa, ku jemi dhe antar, kam kërkuar që bëhet lirimi nga participimi për të gjithë. Çfarë shumë është ky participim? A pra, ka është linear apo ka shumë të ndryshme? Jo, ka shumë të ndryshme. Për shembull, një vizit të mjeku familjar është 1 euro, 2 euro është një rengen, 3 euro është analizat, dhe më thonë një pacient për më shku të kompletohet, do të me hargjohet një 7 apo 8 euro. Nuk që nga mjaft, kam menduar se vetëm 1 euro e jep dhe jo, jere hatë. Jo, 1 euro është vetëm participimi për vizitën miksore. Po sigur të ketë më shumë punë në spital, do më thonë 6-7-8 euro. I pari i përshëndetë mërgjimtarët, pasta i përshëndetë edhe unë, por me gjitha të i përshëndesim edhe ata që janë këtu e na përcjellin për mes platformës në Facebook. Fadil Skeraj thot ju përshëndes juve zoti Beqaj si dhe bashkëvendasin tim respekt thot. Faleminderit. Gjithashtu Hebib Sadikaj thot përshëndetje për Radio Sharrin e ne veçanti për zotin Artan Loshaj. Faleminderit shumë. Do të mundohemi
Mos t'ja nashkalojmë, janë komentet e shumëta, për ne do të mundohemi dal nga dal, mos na ikë dikush pa e përmendur. Ju themi edhe njëherë që po patën do një pyetje, po patën do një gjë, lirisht mund të nashkruani, ne do të diskutojmë këtu në emision. E morëm vesh, do më thonë, shumën e participimit që do më thonë arrin deri në 6-7 euro, varsisht prej shërbimeve, por pyetja ishte se si lindi, do më thonë, ideja për të larguar. Ideja ka qenë, thashë edhe më herët, ka qenë goxha më herët, për arsye se pandemia ka kapluar gjithë globin, pandemia ka kapluar dhe vendin tonë, qytetarët kanë humbë shumë vendet punës, nuk kanë mundësi të bëjmë participim. Nga ana tjetër, për shembull, shteti i Kosovës, po edhe kuvendi komunal, kemi nda shumat e majshme, mbi 150.000 euro për mbështetje kundra COVID-19, si për maska, dorza, teste serologjike, banat e cilat ka qenë të ndirë i maj ma për 60.000 euro. Pastaj, kryetari komunës e ka mbështet shumë pandemin. Pacientet e cilë kanë qenë me COVID pozitiv, ka kryetari komunës i ndarë mbi 500 euro, për ata të cilë kanë qenë të prekur, dhe afër 950 euro i ndarë për personat të cilët kanë humbur të afër më të tyre nga ky virus. Fjala e nxjerr fjalën kur e përmendët këto ndarje. Ishte një veprim interesant, u përmendën emrat kush ka qenë përfitues. Ka pas rast që ne kemi ndejt me ca persona dhe nuk na kanë treguar se janë me COVID. Dhe pastaj kur dolen ata emra, doli se pas kanë pas COVID. Dhe kush intervenoi, si u bë, edhe pse faqen Facebook e Komunës së Dragashit i publikoi emrat, me njëherë u larguan ato lista. Ne e duam t'ju bëjmë me di se ato lista ne i kemi, i di, i ruajmë ato lista për çdo rast, por ajo që na bëri përshtypje ishte në fakti se nëse ti merr 1 cent nga buxheti i shtetit, ti duhet të jesh transparent, duhet të dihet kush mori, sepse pikrisht kur i fshe listat, e fut në dyshim popullatën nëse kanë marrë ata që duhet të marrin. Po, ku thot më herë. A ka qenë veprim i mirë ky? Po, për mua si delegat, ka qenë një veprim i mirë, por më mbështetjen ndaj qytetarëve se disa persona të cilët kanë kaluar me lehtë Covidin, kanë harxhuar shumë të mëme. Por ata të cilët kanë kaluar më keq, për shembull në pulmologji në Prizren ose në Prishtinë, kanë harxhuar shumë për një person deri në 2-3.000 euro. Ma dje si kanë buluar ai stimulim. Kur e dihet se në vendin tonë nuk kemi sigurime shëndetësore dhe në detyrë për qytetari që me parat e veta të bëjë shërimi. Mosti sa për listën, bësh pak e lutëm, sa për listën që ka qenë në faqe dhe që është hek, për ato nuk jam kompetent të poli, se unë jam punëtor shëndetësor edhe unë jam delegat u kuvendin komunal, ndërsa menaxhimin e komunës edhe faqet po, e komunës. A je dakord që çdo kush që merr 1 cent qoftë nga buxheti i shtetit duhet të jetë transparent dhe të dihet se kush e mori, sidomos kur është në pyetje stimulimi, sepse patëm probleme edhe me stimulimin për vërshimet. Pa. Ku e kisha kryetarin këtu në studio dhe edhe unë e pyeta me habi se çfarë vërshimi ndodhi në fshatin Buzes. Dhe pastaj ai dha një sqarim që një shtëpi qen ka rreth një procke, dhe ajo procka është mbushur dhe i ka shkaktuar dëm, prandaj edhe e kanë futur në listë. Deklaratën e kryetarit duhet ta mbështetim. Jo që jem advokati i këtu, po për arsye se kryetari i komunës nuk mund ta menaxhon krejt komunën, për atë arsye dhe ka pas një komision vlerësues i cili ka qenë në vendin e ngjarjes, dhe kryetari derisa e bën komisionin, atëherë edhe i beson atij komisioni dhe ndonë mjetë. Në qëse ata kanë bërë një shkelje, është përdesi e tyni, dhe në qëse ka dikush fakti sene, dhe ti qënë është vendit. Para ta unë nuk jam kompetent të një. Senat Skeraj, përshëndetje Radio Sharri, Zotri Beqaj dhe bashkëvendasin Artan Loshaj, respekt. Përndet. Halim Amir, përshëndetje për Dajen Artan, thot, bose kemi. Shikon se si të lavdrojnë.
Kure kam pas leurat krasnishin nga vetvendosja e pyesja ka letër njoftim ky? Edhe unë po të pyes, ka letër njoftim ky që po e përshëndet Dajën? Po. Atëherë Çenga votu si yti me siguri. Liridon Çengaj, përshëndetje thot, respekt Artan, Arianit Halimi. Faleminderit. Përshëndetje për ju dhe mysafirin, respektivisht Nipin Artan Loshaj, respekt thot profesori Adil Beçaj. Faleminderit. Ky Halimi Amir thot ma përshëndet Dajën, e përshëndet ore, se po të ngutët shumë. Respekt, thot Amir Skeraj, përshëndetja Artan Niki Brezne, respekt, thot për Artanin Liridon Çengaj, e kështu me radhë. Ne tashme kemi drejt për drejt mbi 60 profile në Facebook që po na ndjekin. Ju falenderojmë të gjithëve dhe nëse mendoni se ja vlen që dikush nga miqtë tuaj ta shikoj Artanin, ta përcjell Artanin drejt për drejt, mund edhe ta shpërndaj që të shohin të gjithë, domethënë se çfarë do të diskutojmë këtu. E kuptueshme është, jo rastisht tham që jeni nga PDK-ja dhe që edhe kryetari i komunës është nga PDK-ja, por kur flasim disa gjëra duhet i flasim si njerëz, si personalitete, do më thonë, jo si ekspert, po thjesht ishte një pytje, a është më mirë të jetë gjithçka transparente, çdo cent që merret nga buxheti i shtetit, qoftë edhe nëse ka të bëjë me financim për shëndetësi, a është mirë të jetë transparent, apo disa gjëra duhet të mbeten të për shikta? Mu disa gjëra duhet të mbeten anonime për hirë, të gjendës shëndetësore për hitë, smundjes për hitë. Hatip Rahmani thot përshëndetje për të dy, jeni më të mirët, Leon Muriqi respekt, faleminderit. Unë e pëta bërë një reagim kër u larguan ato listat, sepse të më mbash fsheft që ke Covid, të me vish mysafir në shtëpi, të me ftosh mysafir të të vi, dhe ndërko që ti ke Covid dhe e dikte. Pastaj, jo se po më diferencojnë, ne kemi pas edhe një lajmë nga fshati Buqe, kur jemi detyruar të bëjmë lajmë që i u vdiq familjari, por familja komplet kanë bërë një test, nuk kanë Covid, sepse i diferencojnë fshati, iknin prej tyre, se pja unë gjetë Covidin. Më thënë ka qenë të mërshme kjo periudhë. Dhe tani kur ertë puna se paska stimulim, paska financim nga komuna, jo po mos ma nxjerrni një emrin. Duhet të ta nxjerrim emrin. Zotri Beçaj, ju merret më bëhet një pyetje edhe për smundje të tjera. Ndërsa sa për Covid, e ju dini shumë mirë se e përcilni radioshari live. Kemi raportet me emër, me mbi emër. E përcilni live çdo seans. Unë për këtë çështje, për gjendjen në shëndetësi, si delegat, kam gjenë qështje edhe kom fut në rëmë të ditës edhe falë delegatve të pozitës dhe opozitës me është më përshtet dhe është diskutuar pikrisht për gjendjen e shëndetësi dhe për keq menaxhimin që s'kemi mundi. Jo, do t'kalojmë. Po, okay. Do t'kalojmë edhe te kjo, vetëm mos t'na ikin. Una ishte sa për lista, që the. Sa për lista, sa për, thon, sa për a duhet t'jen transparenta apo po, jo? Listat e Covid, për mu si delegat, për mu si Artan, jo si Parti Demokratike, po. Ka qenë edhe është rrugës që tjetë transparente edhe tjenë publike. Të dihet kush mori, pa tjetër. Se mund tjetë dikush që vërtet ka pas nevojë s'ka marë, por duhet të sqarojmë edhe një gjë. Sepse kam diskutuar këtë edhe me kryetarin, me drejtorin e shëndetësisë, nëse nuk kanë aplikuar dikush që e ka pas Covidin, ai nuk ka marë. Po. Edhe ka mund të mbaj edhe më tutje të fshetë se e ka pasur. Por të gjithë ata që kanë konkuruar dhe i kanë sjell dokumentacionin që vërtet e kanë pas, ata të gjithë janë stimuluar. Përshëndetje për të dytë, jeni më të mirët, tham Hatip Rahmani, respekt Leon Muriqi, kum ngelem në gjatë cenaj, ju përshëndesim nga Podgorica, respekt. Përshëndetje Podgorica, përshëndetje të gjithë shqiptarve që ndodhen në Podgoricë.
Përshëndetje radioshari, gjithashtu edhe të madhin, thot Artan Lëshej, Arment Gërdelaj. Respekt. Mirtezan, Mirtezani, përshëndetje, respekt. Daj, Daja Beq, Arton, kaloni mirë. Tani, të dyve na ka Daj, apo nuk e dim si është puna. Daj teze këto, menjanoni, por ndonjë pyetje nëse keni konkret. Respekt Artan, thot Nebo Gërdelaj. Limon Lekaj thot, ju përshëndes programi qelluar, respekt për zotrin në studio, infermieri shkëlqyer në ÇKMF, Dragash, pa dallime, këta kanë dhënë kontribut dhe mundin e vetë, respekt. Falinderit Limon Lekaj, ndonjëherë edhe nuk po mund t'i lexoj komentet që janë edhe disa të gjata, ja për shembull Valon Shabani na shkruan, përshëndetje për të dytë. Asambleisti Artan Lëshej ka një përvojë të madhe në asamble dhe kjo ka ndikuar që shumë pika të rendit të ditës në asamblen komunale i ka propozuar, plotësuar dhe i ka mbështet. Artani gjithmonë e lexon materialin e rendit të ditës dhe është insistues në zgjedhjen e problemeve të qytetarëve. Valon Shabani këto i thot që vërtet ne kemi këtu për t'i pyetur këto gjëra. Njëra prej këtyre, Valon, ishte fakti që fal Artan Lëshejt, qytetarët nuk do të paguajnë participim kur t'i vizitojnë institucionet shëndetësore. Por një pyetje tjetër, sepse jemi ka fundi i mandatit Artan Lëshej, përse du t'ju mbajmë në mend përveç kësaj që tha Valoni? E that pjesën, keni shtyrë shumë çështje, na i përmendni disa. Pse ta mbajmë në mend për pos këtij participimit? Participimi, po, unë edhe pse në herë kom qenë një kritikus më i madh opozita ndaj kryetarit në qeverisjes lokale. Hatër mbetje nuk ka pasur nga kryetari, nuk ka pasur nga ekzekutivi, për arsye se Partia Demokratike e Kosovës është parti e gjerë, parti e madhe, ku ndëgjohen edhe kritikat, jo veç të renditësh mas tynë edhe që u bësh argatin, por i pranojnë me gjithë qepë, me gjithë dëshirë edhe kritikat e mija. Unë këm qenë edhe mandatet e parë, për në këtë mandat, nuk këm martë me hapë fushatë në të sashtë herët, por du me thonë që me nga shumë delegat të opozitës unë këmë qenë kritikusi me matë i këti pushtetit. Kryetari Shaban Shabani me ekzekutivin kam bërë punë shumë të mira, por ka pasë edhe disa ngecje ku nuk ka qenë direkt kryetari shumë pajtor, si për shambull këmë ngrinë qeshtin e transparentës. Unë si delegat i Kuvendit Komunal, kur kam filluar të marë mandatin, unë kam qenë aji cili kam shtuar borgjën e rrymës, jam në rrymën në regull, ujselsin, e ke fjallën për borgjët private? Për borgjët private, për borgjët nga shtetit tatimin në prone. Dakord, do më thënë, kjo është në një veprim i mirë, që duhet të apet qdo qytetar, jo më të jesh antari kuvendit dhe ti t'i kesh borgjë energjisë elektrike, beturinave, uj, të më thënë këto i ketë shlyrat të gjitha. Unë, kjo është shumë rëndësishme dhe është për tu admiruar. Kam kërkuar nga ish kryetari Salimin Uzi në mandatin e parë që në qosë ka liqë të bëhet transparent prej kryetarit komunës deri të pastrusi të cilit marrin paga nga shteti Kosovës, të bëhen transparente kush janë borxhlit edhe të dalin, edhe të mundi me marrë një par ligji që si në shtetet e Evropës në qofë se merë pa 400 euro dhe kje borç, mos me të ngarkua me të qutë të përmbarujësi ose diku tjetër, por ka 20 euro, nga 20 euro të paguat edhe të fillohem transparenta ndaj gjithë të sendë. Nuk po them të përmendesh emra, jo, pse jo. Jo për gjë, po ka pas pasha theme që disa nga, jo vetëm nga antarët e kuvendit, por edhe zyrtarët e komunës, kanë shumë borç tek energjia elektrike, tek uji, tek bërllogu. Nuk po kërkoj të përmendesh emër, por ti ke dëgjuar se dikush është në këtë gjendje? Ka, thashë e thame, por nuk merë. Jo që nuk merësh, ke dëgjuar që ka
të deshat e pyës, se nuk duat ju fust në përqarje, nuk është ai qëllimi. Fatmir Gërdela i thojt për shëndetje Zoti Beqaj dhe Zoti Loshaj, respekt. Falinderit Fatmir, falinderit, respekt edhe për ju. Fatmir Gërdelej, me që edhe ti e rëndësian, është mjek. Ai mjeku i dhëmbëve, një mjek i jashtëzakonshëm, ka pas rast. Familje mirë, jam tre mjek familje. Po, e di sepse njerëja patën bërë dhe promovimin dhe aty e kam mësuar historinë që të paktën Fatmiri mund të mburët se e ka baba zanat. Nëse doktor Raimi ka qenë i njohur, tash këtu duhet jetë edhe me mirë se doktor Raimi. Besoj dhe t'ja kalon. E, atë, vetëm kështu mund të ecim për para. Hasan Visar, për shëndetje Artan Loshaj, e ka dëshmuar se është nga asambleistët më të përkushtuar në mbrojtje të komunitetit tonë. Është kompliment këj për ty. Faleminderit. Ishim të transparenca. E mbani në mend kur e votuat rregulloren e transparencës që në fillim të mandatit, kuvendi i komunës miratoi rregulloren e transparencës ku unë që më ka interesuar, sepse jam pikrisht unë, po flasën këtë rast si gazetar, si radio, që i bëj më së miri transparent punët tuaja. Dhe aty decidivisht shkruante në 6 pika ku radio duhet të jetë, ma dje thoshin radio lokale duhet të jetë prezente. Shpeshe dëgjoj që në komitetet tuaj, sidomos komitetet obligative, ka shumë debate aty dhe nuk ftohet radio jonë që me ka merë ti bëj publike edhe komitetet ashtu si që sidomos komiteti për politike financa ku aty vlohet mësë shumë ti uji dhe përgaditjet bën për mbledhjet që do të jetë ditën e nesërme. Keni menduar ndonjëherë që të kërkoni aty që të jetë prezente kamera? Jo, njëherë, do të rëbjeqaj. Kam kërkuar disa herë që radioshorët të jetë prezente në dy komitetet obligative, në komitetin për politikë dhe financa, ku jam dhe antarë, dhe në komitetin për komitete, ku direkt janë interesat e qytetarëve jo shumicë. Me sigurin një 5-6 herë kam kërkuar që radioshorët të jetë prezente, se me të vërtet në komitetin për politikë dhe financa shqytohen të gjitha pikat e rëndit të ditës të cilat nesër bëjnë në sandë, aty diskutohen edhe ka debate ashpër, po nuk e di kështë problemi. Unë prapë dhe në sandën e radhës me 7 qeshor, unë këtë kërkes të tuajnë, jo përri të tuajnë, për përri të transparentës, do të kërkoj dhe të panu. Edhe ne, po spatën ftesë nuk ju vim me zorë, do më thonë, duhet të kërkoni ju që ne ta transmetojmë. Për ndryshe, ne nuk imponohemi, ne mund të marrim tërthorazin do një informacion se qëfar ka ndodhur, por jo të vim aty edhe të imponohemi. Do më thënë, i dini regullat, si që ndodh edhe me kuvendin, ashtu do duhet të ishte, po mendoj që në basë edhe më të shkurtra do t'i kishit ato mbledhje, përshkak se kur është një kamerë aty prezente, në nënkupton se jeni transparent para qytetarve, dhe disa gjera në basë edhe do të kursehen aty për të diskutuar. Florim Skeraj, përshëndetje për Zotin Beqaj e respekt për Artan Loshaj. Në basë të mbiemrave, po i shoh që shumica nga fshati Renc të përshëndesin dhe të përkrajnë. Sa votues ka fshati Renc? Fshati Renc ka afër 600 votues. 600 votues. I merë gjysëm nga gjithë këta? Po, për fatë keqë, shumica janë edhe në mërgim. Disa dhe jetojnë në qytetet tjera, në zgjellet e fundit kanë qenë apo 350 votues dhe kom pas një mbështetje jashtëzakonisht madhe nga ta në dy mandate. E shoh se të mbështesin edhe këtu, edhe pikrisht doja të ta bëja pyetjen, me që jemi pothuajse në fund të mandatit, pse do të duhej të ju votonin qytetarët edhe për një mandat? Po, besoj unë si delegat i kuvendit, me forcat e mija dhe mundësit e mija,
jam munduar, do të mundohem dhe... Jo, jo, tani, pse du t'ju votoj, po flasim për të ardhmen, ke ndonjë vizion për të ardhmen se qëfar do të bësh në të ardhmen? Do t'jesh me aktiv, do t'jesh me pasiv, apo ke diçka që e mban sekret dhe që me të marrë dhe një mandat do t'i shtysh disa çështje për para? Unë, si delegat i kuvendit komunal, atë pasi të marrë mandat, unë aty më veshtes gjdo iniciativ, jo veshtimen, por gjdo iniciativ mirë që cili delegat pa marrë pasysh, që të shtynjë gjdo qështë që të shtynjë para. Sidomos, jam shumë aktiv dhe nuk do të arreshti deri në fund për gjendjen në shëndetësi ku edhe vim nga Ulemi, po edhe për investimet kapitale, për transparencen. Tash, kom grinda disa qështë, tash e majrë për stadionin e fshatit e qytetës Dragashit, ku kemi shurë një shumë të madhe, nuk është bërë punë madhe. Kemi pasi investime kapitale, ku në disa lokalitete është punuar shumë, po në disa lokalitete ka pasë dhe punë jo të mirë nga marësit, dhe çdo problem që qytetarët e kanë adresuar në emëntim, nuk kam hezituar të qesë në kuvend, pa më prasysh edhe kritikave nga pozita dhe opozita. Selman Bojagjiu thot për shëndetje, respekt për Artan Loshajn, është njeri me plot vullnet dhe me pozitivitet, si çdo herë i afërt me të gjithë. Fatmir Çengaj, përshëndetje për ju, Artan Loshaj, Emira Ahmeti, po e përcjellim me shumë kënaqësi asambleistin Artan Loshaj, sepse puna e tij, qoftë si asambleist, qoftë si infermier, na bën që të jemi mirënjohës ndaj tij. Mirënjohës e mira, apo edhe ju obligon që ta votoni nëse del edhe njëherë? Them, kjo ishte porosia me siguri, që të garantojnë edhe votën që do ta keni, sepse ju janë mirënjohës për aktivitetin tuaj. Qendrim Skeraj, përshëndetje Zoti Beqaj, respekt Artan Loshaj, suksese. Kur e përmendi Senadën, fillim e tham që mbi të gjitha je profesionist i fushës tënde, do më thamë kaq vite, je infermier në qendër kryesore të mjekësisë familjare në Dragash. Ke qenë me i zëshmi në kuvend, ashtu si që pëtë thonë, edhe për krasit, apo në djekësit tanë, këtu në faqen tonë, në Facebook, dhe ke qenë shumë kritikues, kërkues, për kushtet në QKMF. Falë Zotit, personalisht mund të mburëm që rallë kam pas rast të shkeli atë derë për nevojat mia personale. Por, fatkesisht, gjdo diti dëgjojmë sirenat, sinjalet e autoambulancës që qarkullon. Ajo jep me kuptu se keni shumë punë, madje shpesher edhe urgjente. Qëfar mësë shumë ti ke kërkuar në kuvend? Unë i di disa, por nga ty do më thonë, cilat janë ato që mësë shumë ti ke kërkuar? Unë, ju thashe me herët, gjithmonë do t'jem pranë qytetarit, gjdo kërkes, si do më thashe me herët për shëndetësi, kam grinë dhe t'atë angre. Unë kam kërkuar në kuvendin komunal, nga delegatët, pasin nga kryetari komunës, që të stimulohen mjekët në vendin tonë, për pa të keqë, kemi mbetur pa gjinekolog, për pa të keqë, qeveria... Cila është arsyeja që mbetëm pa gjinekolog? Arsyeja ishte se... E di pse për ju pyës, unë si ignorant i fushës, mendja ma thotë që kure di ti që edhe 2-3 vjetë po del në pension gjinekologu, dhe kure di se nuk do të kesh, a nuk mundet për shembull pushteti lokal të specializoj, të përgadis me bursat e veta, të përgadis një kuadër që në momenti kur ai del në pension, të vi një kuadër i ri. Madje pse jo, dhe parë se të dalin në pension, të bëj praktikën. Pa, këtu ka qenë një lëshim, i ka moqën, të qeshtja gjinekologu, nuk du të puto me ne, se kjo është një problem shumë bjetar. Jo, po them, ligjerisht, a mund të bëhet kjo, sepse unë ju thash, unë nuk i di. Me herët, në mandatin e parë,
është sjellë në kuvend statusi i qendrës mjekësisë familjare, ku në nivel vendi të unifikohet statusi i qendrave kryesore të mjekësisë familjare. Unë që parashikte, mjekët të cilat punojnë, ginekologu dhe pediatri, të janë samu konsultantë, deri në pensionim. Pas pensionimit shuhet vendi i punës. Kur e sjellë në kuvend këtë status, unë, edhe pse kom qenë në pozitë, kam qenë kundër këtij vendimi, falë kolegëve të cilët me kanë mbështetur, ne e kemi larguar nga pika e rendit të ditës që të plotësohet këtë status dhe të sillet me plotësime në kuvendin komunal. Për shumë arsye, qendrat tjera të mjekësisë familjare kryesore në nivel vendi, për shumë Prishtina, Prizreni, Ferizari, kanë maternitet. To kanë maternitet në nivel vendi. Dhe në qendrat kryesore të mjekësisë familjare, me qëllim të mos rrezikimit, në qendrën kryesore të mjekësisë familjare i kanë transportuar në spitalet. Aha, do të thuash kështu, pa, që nëse mos shkojmë në për qytetet tjera, pa, nëse flasim për Prizrenin. Pa. Prizreni ka qendrat e mjekësisë familjare, pa, ka qendër kryesore të... Ka ginekolog, jo, si konsultant, po nuk ka maternitet. Po flasë për institucione. Pa. Ka qendrat të mjekësisë familjare, pa, vetë qyteti, ka qendër kryesore të mjekësisë familjare, por e ka dhe spitalin regional. Regional, dhe në kuadër të spitalit regional është materniteti. Pa. Dhe ata kanë lehtë nga qendra kryesore të mjekësisë familjare të largojnë. Ndërsa, çfarë të bëjmë ne? Ndërsa, unë si delegat, falë kolegve, kemi formuar një komision, në kryet komisionit kam qenë unë, dhe kemi qenë direkt në Ministrinë e Shëndetësisë, t'i bjapim shqecime tona dhe arsye tona pse duhet të mos shuhet maternitetin në komunën tonë. Kemi dhonë materiale shtesë, sa vizita kena pas në qendrën kryesore të mjekësisë familjare nga ginekologu, sa lindje kemi pas, sa vizita pediatrike kemi pas kret, por për fat keq nuk janë bindë atë para 3-4 vite nuk është bindë qeveria e Republikës Kosovës, konkretisht Ministria e Shëndetësisë dhe ka deri këtu problem. Një problem tjetër që më shqetëson, mos harroj, ju lutem. Shënoje, mbahen në mend, po, sepse me nxi po i mbaj komentet mos na ikin edhe mos na hidhrohen, pavarësisht pse ke shumica e përshëndetje, unë tashmë jam futur në këtë lojë dhe do t'i lexoj, domethënë që ti dini, unë i lut të gjithë ata që po na ndjekin, që të na kursejnë nga këto përshëndetje, mund të të bëjnë edhe ndonjë pyetje, në gjithë se e drejtë juaj është që edhe ta përshëndesni, edhe ta përkrahni, por ta dini një gjë, ama nuk e kemi këtu për të bërë fushat, ose për ta promovuar si deputet, sepse po të ishte ashtu, ne do të thoshim që ky emision është i sponsorizuar nga Artani, dhe ne do të pyesim Artanin vetëm për ato që ai do t'i shpalos. Ky është emisioni ynë. Autori jemi ne, kështu që edhe po patet pyetje serioze, lirisht parashtroni se ne do t'i qesim këtu para jush. Atëre po i lexojmë me radhë derisa ju. Respektot për Artan Loshen, Zyber Gërdelaj, Qëndrim Skeraj thot përshëndetje zoti Beçaj, respekt Artan Loshaj. Usamedin Haruni, përshëndetje për Artan Loshaj, infermieri më i mirë. Albin Berisha, duhet të votohet edhe për një mandat, është njëri i sinqert edhe i drejt, kësi njerës i duen vendit të ndihmoj popullin. Albin Berisha, thotë këtë. Revki Skeraj, përshëndetje për Artonin, do e keshtot mbështetjen e rencionve sa t'jeshën PDK. Dy pyetje nga këtu. E para, ky Revki Skera e përfaqëson komplet votuesin nga Renci, apo vetëm të familjes të ka premtuar këtu? Dhe e dyta, po të mos jesh në PDK, do të votoj Revki Skeraj? Respekt për ndërumin, unë besojës se kom bështetje, jo vetëm si PDK, pa tjetër, po edhe si Arton, kom bështetje nga shumë. Se unë kom bëtu se nuk marrë më promovu këtu, shëherët. Pikrisht. Unë kom bëtu se nga partit tjena respekt për Revkin, respekt për gjithë fshatin dhe për gjithë qytetarit e Komunës Dragosh. Edhe nga faqja e sheshit Abdurrahman Gërdelaj,
të përcjellin përshëndetje dhe respekt, dhe ti Ahmeti, mjekësia nuk ka orientime politike, besoj se Artani një gjë e di mirë shumë dhe besoj se nuk bën gabime. Absolut, në qëllim në kur. Përshëndetje për doktorin, thot Artan Ahmeti, është infermier Artan, për nëse të ka dhenë dhe injekcione, për ty është edhe doktor. Shpresojmë në dhe tjeshtë se je i ri, nuk e di pse dhe nuk e vazhduar me të tje. Përshëndetje punë të palodhshme për Artanin deri në sot, në të mirë të vendit ku shërbehen, ka imponuar respekt. Ke imponuar respekt apo ke gëzuar? Se edhe të imponosh respekt, nuk është keq. Sa me pak dhe sa me keni parasysh kur thonë politikanet, koncis të jeni. Qa do të thotë kjo koncizmo? Më thonë shumë fjalë për mblidhni me një fjalë, me një fjalit vetme, sepse unë po mundohem t'ju respektoj, t'i lexoj të gjitha komentet që po na marrin shumë kohë, dhe e po pres nëse ka ndonjë pyetje nga ju. Lirisht shkruani edhe ju që nuk jeni të kënaqur. Ne do t'ja themi, ne do t'ja themi. Të paktën tek profesioni i tij. Sa për politik, punë e madhe, nuk jeni të kënaqur, nuk e jepni votën dhe mbaroi muhabeti. Kritikat më bën mirë. Ishte, domethënë, për çështjet në ÇKMF dhe ndaluam aty ku thet, ku that edhe një çështje tjetër. E përmendëm maternitetin, po diçka tjetër aty. Qeveria hoti në vitin e kaluar ka marrë vendim që të gjithë mjekët që janë të shkojnë në specializim, respekt për mjekët tanë të cilët kanë shkojnë në specializim, respekt për mjekët tanë të cilët janë në prizën e Prishtinës, ata janë ambasador të komunitetit angazhit. Do më thanë, është veprim i ish kryeministrit hoti? Po. Duhet të vazhdoj kështu? Jo. Për mu si delegatë, si punëtorë, shënë zërë, jo. Për mjekë që kanë shku, ata duhet të avancojnë, pa tjetër. Pa është dashtë të avancojnë në nivel komune. Aha. Jo në nivel që... Apo del që pikrisht ajo që ju thash unë, do t'ishte ide e mirë, që komuna ta financoj, edhe shkollimin ma djetë ati, në aspektin profesional, dhe naturisht kusht është që kur të specializosh, i kthejsh komunës. Pa. Sepse je specializuar me buxhetin e komunës. Po, disa mjekë të cilët shumë i respektoj, me të cilët kam punuar dhe kam respekt madhë, ato kanë shkuar në specializimet të cilët nuk kanë mundur të merren nga mjekësia familjare. Për shkak nga mjekësia familjare të mund me të shkosh mjek familjar, radiolog ose biokimist. Ndërsa për shkak mjekët tanë që kanë shkuar në pediatri në vendet tjera, ata nuk kanë mund nga komunia jonë shkën, por ky vendim për mu si punëtor shëndetësor edhe si delegat për ky vendim për mu ka qenë i gabueshëm, për arsye se të gjitha qendrat kryesore të mjekësisë familjare kanë probleme në nivel Kosovë, e sidomos ne në vendet rurale kemi shumë probleme me mjek, kemi mungesë mjekësh. E pikrisht për këtë mungesën e mjekëve, a është vërtet vetëm arsye pse po ikin? Apo pse nuk ka një politikë menaxheriale që edhe i mban këtu mjekët? Ta thash me, këm qenë kritikus, pa më pasysh. Këm qenë... Sa ja këni darë, sa këni arritur që... Pa nuk ka mund më arritë se tak po tak shë arritur, nuk do t'ishin mjekë të tonë. Këm qenë kritikus, këm qenë jo veç kritikus, pa këm kërkue, pa disa vende në të momenta nuk ka mund t'ishtë një të qeshë. Nga Vjena kemi një përshëndetje, nga Flamur Emini thot përshëndetje për ju, zoti Beqaj, si dhe për doktorin e nderuar, ju përshëndes nga Vjena. Falënderit Flamur, luftim gashina, përshëndet, atin qenga i gjithashtu, ne po vazhdojmë me halët tona, kur themi, sepse mungesa e mjekëve, po thuaj se shuarja e ginekologjisë, po thuaj se, sepse nëse nuk e një ginekolog, mamit nuk mund të bëjnë shumë aty, dhe më thëmë. Vetëm për rast urgjente, për këshilla ka vizita. Me atë rregulloren, me atë statusin e ri që thatë ju, e që kundërshtove, aty parashihej shuarja edhe e pediatrisë. Si është gjendja me pediatrinë sot? Gjendja me pediatrinë është mirë. Ka mjek specialist pediatër? Nga qendra kryesore e mjekësisë familjare, mjeku
me më nuk duhet të këtë në cërkë për hirtë të respetit, ka shku në specializim, dhe tash ka kryu specializimin, është kryur dhe jepë kontributin e vetë maksimal. Gjdo ditë është? Gjdo ditë, në orë 7:30-3:30 ti, pediatrin, e ri, të mirë, të respektushëm. Dhe më thonë, pediatria është në regu. Qalojmë tek ginekologia. Pa, edhe kemi shumë problem. Disa herë ka provuar tash kryetari i komunës. Po pse shumë vajza po shkollohen dhe shumë prej tyre marrin diploma si juristët ose tek arsimi. Aty e shohin veten më shumë që mund me kollaj të punësohen në arsim, apo pse njëra për shembull nuk doli që të specializohet për ginekologe dhe po të vi e ka vendin të gatshëm. Nuk e refuzon askush, nuk ka konkurencë. Ta thash më herët, dy tre herë kryetari i komunës bashkë me drejtorin ka shpara konkurs. E di, shumë çka. Nuk ka mjek për tash, mjek tani nuk vjen për kryetarin, po nuk. Nuk janë 45 km mos u shëdit. Ja, ja, ç'është këtu? Mundësisht të fundi fundit edhe qyteza ka njerëz që mund të ishte bërë diçka në të mirë. Ta thash më herët, ne kemi nevojë për mjek, e sidomos për ginekolog. Konkursi është çel sot. Dhe klajmërohet nesër me nxës hapët konkursin, merat në punë dhe më bërë kontatër me. Kemi edhe një përshëndetje nga Zabidin Loshaj. Pa, agja. I cili po mundohet edhe në privat të në kontaktoj, por ne nuk do të pranojmë në privat për arsye se qa do të thote? Do të të ngrej në qijel? Jo, dini. Jo. Ne e kërkojmë një kundërshtar të Artanit, pa, të lemrohet dhe ta kritikoj. Kam edhe gabime, kam edhe gabime për këtë. E këtë përshëndetin e radhës me kënaqësi duhet ta lexoj. Është nga Mona Badushe. Përshëndetje për ju zoti Beçaj. Një herët e përshëndes kolegun Artan Loshe. Respekt. Mona Badushe apo Badushe Bajraktari është përcjellëse e rregullt e emisioneve tona. Po them se çdo emisione për qjell, Mona Badushe ke mundur të kontribosh edhe me ndonje përshkrim, pyetje, statistik. Njëkusisht, ne ju falenderojmë që i keni shërbyer shumë komunëson. E mbaj mend që nga ambulanca që ishte në atërë, në Bellobrat, deri tek mamia me e mirë që ishte këtu në Dragash. Përshëndetje për ju, respekt, thot Bekim Bosi. Nuk e di kush është. Tjetër gjë në atë statut që e ke kundërshtuar, ka patur? Që nuk të ka konvenuar, nuk, jo ty personalisht, po bazuar, sepse, dëgjo, unë prapë për duat bëj bashkë bisedim me ty për arsye se disa gjera i kam kuptuar edhe unë nëse çdo mbledhjet e kuvendit e përcjell. Aty unë jam i diskriminuar sepse unë nuk kam të drejtë të debatoj ndërsa ti po, nuk kam të drejtë të jap ndonjë mendim, propozim, ti po, nuk kam drejtë të votoj, ti ke drejtë votosh. Për atë arsye shumë çka dhe unë shoh aty se çfarë bëhet. Përse ndonjëherë gjërat e mira nuk përkrahen? Pavarësisht nga kush vjen propozimi, a mund të dallohen, për shembull të jetë deputet po e quajmë domethënë nga radhët e PDK-s dhe del dikush nga një parti tjetër të propozon diçka. Për çfarë arsye nuk do ta përkrahje nëse është diçka e mirë? Pse po ndodhin këto në kuvend, unë po i shoh. Unë për delegatët e tjerë nuk kam të bisedoj të. Jo, për veten tënde, jo, i përkrah si përkrah. Plotësisht, 100%. Kur kanë të drejtë. Patjetër. Keni pas përkrajen e propozimet tuaj? Po, mos të kisha përkrajen e... Të e tham, arsyeja pse e sonte në studio është pikrish pse arrite të largosh participimin. Edhe ato në falimderi delegatëve, kolegët mi... Patkërcisht përkosisht, sepse nëse aty është specifikuar, deri sa është pandemia, pa. Në momentin kur qeveria Kosovës, sot kemi pak raste, ne pa. Nuk i kemi përmendur, kemi pak raste, aqë shumë kanë ra rastet në Kosovë, unë gjithmonë lutëm të jenë të sakta ato të dhëna, shpesher kam edhe frikë, nëse është i sakta sepse nuk mund të bjeri nga 1000 për një herësh në 10. Por,
lutëm që t'jem të sakta dhe kur ta shpallim të mbyllur situatën pandemike. Fituam nga Covidi. Në atë moment, ligjërisht hynë në fuqi participimi. A je dakord që të largohet përgjithmonë? Pa, jo, nuk është në kompetencën e Komandës Komunale. Është kompetencën e Ministrisë së Shëndetësisë. Pse po ju pyes? Sepse si delegat ju mund ta bëni një propozim, mund të nuk mund të krahasohet Prishtina me Dragashin. Nuk mund të krahasohet një qytet që i ka institucionet shëndetësore nga ambulanca, kur themi e fshatit, e deri tek klinika. Me një Dragash që gjithçka e kemi këtë qendër kryesore të mjekësisë familjare. Kjo është rregullore tashmë. A duhet të bën ndryshime në këtë rregullore? Ndryshe të jetë për komunat rurale, ndryshe të jetë për qytetet e mëdha. Nuk është në kompetencën time. Unë këtë kërkesë kam bërë me qëllim se edhe para pandemisë, për fat të keq, në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, pas orës 3, 15, edhe vikendeve, është paguar participim 1 euro për të gjithë qytetarët e komunës tonë. Që 7 vite në asamble komunale, është për viti 8, unë këtë çështje kam rindë si shqetësim. Kjo çështje, ky participim, ka qenë prej vitit 2005. Ka qenë një rregullore e shkruar, jo rregullore e bazuar, që para orës 15, 72 natë, fëmijë, pleqt, lakët, gratë të zënë. Së mundit kanë kam paguar 1 euro të participim. Unë do të jem shumë krenar që fillimisht të kryhet pandemia. Unë do të jem krenar për këtë largim participimit, se nuk do të vazhdohet me avazin e vjetë që pas orës 15 një fëmijë të paguën participim. Pikrisht për këtë e kam bërë. Bekimi thotë shumë ka nevojë komuna Dragashit për mjek, se më të vërtet ka nevojë, se është i vetmi qytet çka është mjerim për spital. Për shëndetje thotë nga Gaddafi, nga fshati Brezne, por jetoj në Zvicër, respekt për ju. Ti themi, pas ke shpëtuar ti që e në Zvicër, qa të bëjmë ne këtu? Apo i shkreti ka familjarët këtu dhe i duhen këto institucione? Ka familjarët. Ajo që mësë shumë ti me brengos mua personalisht dhe shpesh jam kritikuos në këtë fush, drejt që të hajë, nuk duhet ne të shpikim ujnë në nxehtë. Mjafton të shikoj se si i zhvillojnë politikat vendet që janë të zhvilluara. Ju shpesh keni shkuar si delegat kuvendit në vizita studimore. Dhe në ato vizita nuk keni parë sa mire pas ka për shembull një spital i caktuar, një shtet i caktuar. Ato vizita bëhen për atë arsye të kopjosh diçka, gjërat e mira ti sjellësh këtu. Dhe kur të vish këtu e pas ka kështu, ta bëjmë edhe ne kështu. Me mundësit e mija, me hapësit e mija ta thash me herët, se disa herët. Gjdo se antës kom grinë këtë qeshti. Shiko, me mundësit tua, po, ne kur për të pyesim, ne ty të kemi studio, se kemi gjithë kuvendin. Tani, duhet realisht, mendimet tua t'i jape, shpesher mendimet profesionale, kur të pyesim për spital, po mendimet si deputet mund t'jem personale, dhe më thonë. Ta thash me herët. Pse nuk ndodh kjo? Kemi mund të bëjmë me mirë. Nuk është bërë kesh, kemi mund të bëtë më mirë. Me vendimin e qeverisë, hoti, ne në marë mjekë më të mirë. Edhe nuk mu ishtë tash një mjekë ta detyrosh të rritë, tjepë të shërbim këtu kur është mundësia më e mirë ti, se edhe ata do të napin ndime dhe në prizanë në Prishtinë. Po pikrisht nuk kemi mund, me që të regulorin e fundit nuk kemi mund mjekë të ndalim të. Bekimi shkruan prapë, thotë po atë që thashun, unë supozova se nuk e njo, por Jaku thot, po thot, kam familjarë në Kosovë, por unë jetoj që 22 vjetë në Zvicër, respektot. Do më thënë, brengoset njeri u për familjarët e ti. Adil Shabani thot, përshëndetje, zoti Beqa, ju përshëndes të dyve në veçan ti doktorin për punën e palodhshme që e bën e që e ka bërë deri me sot, respekt. Përshëndetje. Përshëndetje për të dy në hat Gerdelaj dhe shpesh për të quajnë doktor.
ti jo thua atyre kur shkon se je doktor apo si është puna? Apo ta lusin që ke menduar ndonjëherë të jesh ti ai që do të shkosh në specializim, po themi me financim nga Komuna e Dragashit. Por kuptohet, nëse të financon Komuna e Dragashit, kusht e ke që të kontribosh? Të kontribosh pastaj. Dhe ku ka më mirë se nuk ju tham? Ne po flasim për Rencin, që është nga Renci e kështu me radhë, por Artan Loshaj nuk është nga Renci. Artan Loshaj faktikisht ka lindur në Renc, por është rritur dhe është krijuar si personalitet pikrisht në qytetin e Dragashit. Dhe ku është ai fat ti kemi njerëzit kyç pikrisht nga qyteti e Dragashit që për çdo gjë ti kemi afër. Sepse ju dini, mbaron paraditja, kalon vjen mazditja, ikin të gjithë në përfshatra, Dragashi mbetet i mirëuar. Për këtë çështje, ke ngritur ndonjëherë çështja e ndriçimit publik, çështja e rregullimit të qytetit, ku i ke nxjerrë fëmijët tu pas diteve kështu? Në shumë qytete të tjera në prezent. Do më thonë, Dragash nuk ka. Ky ka qenë shqecimi, kom kërkuar në kuvendin komunal, në kryetari që të ketë plan urbanistik qytetit të Dragashit. Kom kërkuar nga kryetari që falë angazhimit tim këtë vit kemi ndarë mjetë jo për komunën e Dragashit, për pikrisht për qytetarët e qytetit të Dragashit. Dhe tash e kemi edhe një 2 muaj buxhetin për vitin 2022, besoj se aty do të shtojmë shumë sa në për qytetin. Të paktën na i përfundoni këto punime që po zvaritën kaq shumë kohë. E dini si më tha kryetari kur kisha këtu në emision? Është projekti i qeverisë. Edhe çka nëse është projekti i qeverisë? Këtu jam unë dhe këtu do të punosh si pas asaj që të mund, mirë qeveria i ka ndarë mjetët, por ti nuk mund të zhgaravisësh qka të duash këtu, se pas ka paguar qeveria. Ku ke planin? Më mirë, ai gjysëm milionshi që është investuar, po thuaj se kotë, ka mundur të bëhet me atë gjysëm milion një plani bukur urbanistik që çdo gur që do të vendosësh në qytetin e Dragashit, të vendoset aty ku duhet dhe të shkoj vla një dekadë, dy, jo ndërton si vjet, prish në mot. E diti që tani që kaluam në Bellobrat, asfalti pa asë një prishje brenda Bellobratit, që është shtruar par vjetë më duket, është gërryrë sot dhe do të shtrohet sërish. Asë një vrim, asë një grop, madje, jam shumë i bindur që shumë më cilësor ka qenë se sa ai që do të shtrohet bazuar në këtë që po e shikoj. Nga tyrbja e plavës që po e shikojmë që edhe kur po bie shi nuk po e mban shiun. Po e pi ujin. Ta thash, nuk kem kompetent për këtë punë, kryetari një ke pas në mision, kryetari në thot edhe neve si delegat. Ti si kompetent, po ke të drejt kërkosh në kuvend. Kom kërkuat dhe të një beqaj. Atë po të them, ke bërë gjë, apo ti, apo kolegët tu, të thash ma e... Të thonin, ndale o vla, e është viti i dytë, qka jeni duke bërë? Këndej ndërton, këndej prishet, vazhdon të ndërtosh, kjo tjetra prishet, kush dhe ta pranoj atë projekt pastaj? Kështu, si që po shkon kjo pun, ka për të zvarritër me vitet. Gojtë shumë. Dhe, ju e njini edhe kush është aji që i mbikëqyr punimet, dhe aji që do të nënshkruaj nesër, atë pranimin e ati projektit. A do t'i bëni presion ati personi? Që mos bëj pranim të këti projektit, nese projektit nuk është. Nese delegat jetin shumë mirë. Na nuk mund të bëjmë presion direkt. Na mund të bëjmë ankesa, kërkesa, të punohet, pa nuk jemi mbikëqyës na. Na jemi ekzekutimin nuk mund me menagjo. Na mund në mandatin e parë, pikrisht, për hirë të transparentës dhe për hirë që këmë qenë kritikus, kemi formuar një komision nga kuvendi komunal për mbikëqyrjen e punimeve dhe në është thanë që legislativi nuk ka drejt të menaxhoj, të ndërhy, mujshti me shku si delegat dhe dhënë brejtje, ose me pasi si punohet dhe martë me të diskutosh në kuvend, por qeshtje ekzekutive nuk kemi drejt si delegat, s'kemi atë kompetencë. Si shqecim mundesh me ngrejnë. Ekzekutivi
vetë fjala të thotë, që për ata që nuk e dinë, ekzekutivi është qeveria. Pa. Në rastin e Dragashit, kryeshefi ekzekutivit është Shaban Shabani, kryetari i komunës. Dhe drejtoritë që ka komuna e përbëjnë ekzekutivin, pra sektorët e specializuar për fushat e caktuara, ndërsa vendimet legislativi, ai që nxjerr ligje, është kuvendi. Dhe kuvendi, po që se bëhet bashk, kuvendi mund të bëjë shumë çka. Dhe kryetari i komunës pa kuvendin, shumë çka nuk mund të bëjë. Prandaj po them, sikur s'po dëgjoj ndonjë kritik. E di pse e them unë këtë. Këtë po e them, prapë po të them si ignorant i kësaj fushe. Se nuk jam politikan, por me aq sa shoh, mblidhet kuvendi, aty këtu, 1, 2, 3 mund të jenë të Dragashit. Të gjithë vinë nga fshatrat, kërkojnë buxhet për fshatrat e tyre, kërkojnë kubza si zakonisht, sot pata një ankesë pikrisht nga fshati Renc, publikoje, mua nuk mi kanë shtruar kubzat, vllajt ja kanë shtruar kubzat. U bë kjo kubzomania, na tmerroi. Pavarësisht se tash është një rregull i mirë që duhet përgëzohet, nuk mund komuna të shtrojë kubza në një rrugë private. Pranohet që të bëhet publike. Jo, mi shtrove kubzat ditën e mirë e vetë deri në oborrit. Kjo është rruga e ne katër vëllezërve. Jo, jo. Kur e shtron komuna më nuk është rruga juaj. Është rrugë publike. Nëse e dakord që të jetë rrugë publike, urdhëro, un po i shtroj kubzat. Sot nga Renci e pata këtë ankesë. Okay. Nga Renci pata ankesë me që Rencianët po të përkrahin dhe pret më së shumti vota nga Renci edhe për kanalizimin. Sa është e vërtet nuk e di, mund të na thuash ti. Në emër të kanalizimit të shkollës, u bë kanalizimi kret për tjetër kë dhe pikre shkolla nuk ka kanalizim adekuat. Sa që ndron kjo? Kanalizimi ka qenë projekt afër 30.000 anë. Kemi fillu e punimet, kemi bo projektin, për fatkeq, nuk duhe me emën për hitë koreksis, këtë qeshtë e kam gjithë në kuvend, është bërë një lëshim, se është në përpronën private është kërkuar pëlqimi dhe emën bjemën në të nëftimi që unë lejo që në pronën time private të kaloj kanalizimi. Pasi ka filluar puna, kanë qenë tri kanalizime që të mdidhëm bashkë me një vend. Pasi është punuar, janë futur gjypat, është mbyllur, në qytetar, po çështë të veta private, në akuzonim, se nuk më është marrë konfirmimi im për punimet. Pikrisht, jemi detyruar që ti nxjerrim gjypat, dhe... Pas janë mbuluar i keni nxjerrë? Po, pa tjetër. Bëm padi private, dhe bashkë me kryetarin e komunës jemi konsultuar që në pronën e ti kemi vetë pronarin tjetër, në pronën e ti jemi larguar dhe kemi shku, kemi bo një këthes dhe kemi dalë në vend ku është destinuar kanalizimin. Atëherë, disa mjetë në nëngargju, në kam betur prej 2 vjeqarë, në kam betur një kanalizim afër 400 metrë, ku falë investimeve, vitin e kaluar, e shkrymë edhe kjo kanalizim. Projekti nuk ka qenë. Domethënë, ti po thua që mund të jetë pikrisht ai qytetar që nuk ka lejuar të kalojë në përpronën e tij, tashmë thotë se unë s'kam kanalizim. Na një papërqimi këna ma për familjarit ti. Pastaj, pas një kohë, kemi provu si fshat, kemi provu si me kryetarë, kemi diskutu, nuk ka planu, është pronë e veta, është pronë e shejtë, dhe mi detyruar të ndrojmë. Ja, dhe gjo, pronë e shejtë është, por më herët e përmende planin urbanistik. Sikur komuna të harxhon të energji dhe mjete financiare në krijimin e një plani urbanistik për gjithë territorin e komunës, nuk ka më pronë të shejtë. Me një vendim të kuvendit shpallet zonë e interesit të përgjithshëm dhe nuk është më pronati. I kompensohet, natyrisht se është pronar, por i kompensohet jo sa kërkon ai, po me çmim të tregut. Dhe më thënë, këto janë regullat që zbaton kudo në botën e civilizuar dhe është abiqme. Pse ne ngecim? Mbledhin e radhës
që e përmende, më duke se me 6 qeshorë është një devjaralës. Me 7 qeshorë komitet, me 8 qeshorë të në sante në kërëndit. Aty është një pikë rëndi të ditës. Menaxhimi mbeturinave, apo rregulloria, apo nuk di, çka është si rëndite. Sa keq që kini këto? Kjo është kompetence komunës, kompetence kuvendit. A nuk po arrin kuvendi të përpiloj një rregullore, e cila, tani s'pi u plasë si kur ju jeni kryetari kuvendit, po njohës sepse jeni pjesa ati institucioni, që një rregullore e përcakton të gjithë paguajt. Dhe nuk të pyet tani, do ti apo s'do ti, hajde ti i shkrim 30.000 euro një deponi të egër të mbledhim në gore. Po përse të mbledhësh? Krijon infrastruktur ligjore, gjdo shtëpi, banes, është obliguar të paguaj për mbeturinat. Dhe ti, nese nuk i paguan, mund të dhe të akuzosh fundit. Si që po dini të akuzoni për automjetët, për ato, për to, akuzoje për shërbimet tua. Që të kontribuojmë fundit edhe tek buxheti i komunës. Nëse ti mua nuk ma paguan tatimin e pronë, si mund të ty të t'jap një, themi, një certifikat? Zotri Beqen, tash me këto pyetje tua, edhe me përgjigjet e mia, po duke se nuk kam lënë çështje pa ngrim. Po. Të lutem, edhe kjo çështje është një nga ana ime. Dhe kam kërkuar nga kryetari i komunës të mirrat model qyteti Prizrenit. Në qytetin e Prizrenit, personi, individi, familjari, cili nuk pagun mbeturinat dhe nuk pagun ujin, në hyrje të kuvendit komunal, ku kryen shërbimet, takimin pranë, ku mirën dokumente për registrimin automjeteve, ku mirën shumë sende, është një person i cili për me marrë një dokument, takimin pranë, i verifikon, ti duhet të jesh bashkëpagues i rregullt. Fjala e kryetarit të komunës ka qenë që kjo nuk është legale, është ilegale, është e pamundur. Si qenë ka ilegale? Nuk e di, nuk e di. E ki në gjizimin... Nuk mund tjetë... Nuk e di. Atere, a është ilegale? Pa. Shpesh pëndodhë në Bellobrat, ku ka mund shtëpi? Pa. Paguaj me regull, sepse është një shërbim për cilin jo që duhet të paguash, po duhet e ti qerrasësh ata punëtorë edhe atë kompaninë. Po ta heqë bërlogun nga shtëpia, pra mendoje qëfar shërbimi të bërë, dhe e paguaja. Po thuaj se gjdo dit, dikush që s'paguan, i hedhë mbetjet atje të kishtaj vendi vjetër që i thoshim proj, ja fut shkrepsen, indes, a i tymi, po e godet shtëpin time dhe ato që janë për rrëdhë sepse jemi me afer ati projt. Dhe tash e shtrova një pyetje edhe të menageri i kompanisë, edhe të kryetari i komunës, atëre pse unë të paguaj dhe të nuhas tymin e bërlogut ati tjetër që s'paguan? Dhe përse nuk më dëshkohet ai? Përse je ti pushtet? Se faktikisht ju e një pushtet këtu. Edhe jo është kjo, jo është ajo. Shpesh thonë, komuna apo pushteti nuk hap vende pune. Po pushteti krijon infrastrukturë që ja mundëson të tjerëve të hapin vende pune. Edhe këtu. Sa me komoditet dhe të pënoshin këta punëtorë, kam folë edhe me menagerin e kësaj kompanije këtu. Si kur të gjithë, ama të gjithë të paguajnë. Dhe kur është diçka në dobi të shumicës, përse që nga e jashtëligjshme? E jashtëligjshme atër që nga dhe regjistrimi automjeteve? Këtu, unë me sa di unë, kompanija qila menagjon veturinë, është private. Jo, publikë edhe këtu është një interesant. Shoqëria aksionare, thonë. Shoqëria, pa. Shtrot pyetja kush janë aksionarë. Këtu është një problem për mua si delegat, që ata ndoshën, për mua është një problem, është mungesa vedisjeve të qytetarëve, është mungesa inspektoriatit, por më e keqja, jo, është edhe mungesa se në qëse unë, në zotë Beqen, e shopë në hetë në beturinat dhe nuk e lajmërët, pa një arsyse në qëse unë të lajmërë të shpion. E kam provua, jo, jo, e kam provua dhe t'i lajmërën dhe asgjë askujt. Sepse aji është bos, ti nuk i bën gjë. E di qëfar bërë unë, nga i nati, nuk pagova 3-4 muaj. Nuk pagova, mbeturinat më mblodhen 20 euro. Dhe një dit, kur erdi aji në kasanti, këtu me gjeti në radio. E di sa keq më erdi? E para e punës. Pse ta uli vetën në atë nivel
që të thotë kënë nuk i paguan mbeturinat. Pastaj, a i shkret nga këto pagesa i siguron padat për gjithat a punëtor, që jo vetëm që ti mbledhin, po dhe ju marrin erë atyre mbeturinave, dhe ti të thuash nuk është e liqme. Ma dje, jo të diskutosh në kuvent, në foltore. Shpesh po them, kur ullë në ju, pini kafe, ju deputetet, i diskutoni to që është e këto halë. Jo shumë. Sepse, edhe kur pini kafe, diskuton, merët diqka, s'ka, unë shpesh u shohë dhe kënaqëm, të partive të ndryshme kur pini kafe bashkë. Kjo ka lezet që shenjë njeri ju. Edhe nëse diskutoni diqka që është e mirë për të gjithë, pse mos ta bëni edhe këtë. Ne jemi në fund të emisionit, përshëndetje për të gjithë në studion e veçanti për bashkëvendasin Artan Loshe, të gjithë rancian të kanë përqjellë, e që diqme. Gjithmon është i gatshëm të qëndron pranë qytetarve. Këta po e japin atë përgjigjen time kure bëra pyetje në fillim pse duhet ju votojnë. Përsëri e mbrojtët me atë që ju po kërkoni shumë dhe kretë në fund e morët edhe një ide nga unë që edhe duke pirë kafe me kolegët tuaj pavarësisht partive diskutoni pak hallet e qytetarit. Sepse qytetari nuk është interesuar t'ju jap votën pa marrë diçka. A e do zëri ti të shkoj në kuvent për mes jush. Mbetëm gjë pa thënë, Artan. E kemi kaluar një orë. Një orë është emisioni, e kemi kaluar. Ka shumë, po rritë e respektit. Të emisioni që ujtë. Jo sepse nuk janë të gjitha në kompetencën tënde, e ke prasysh, prandaj ne u munduam diçka të paraqesim nga shëndetësia, diçka nga kuvendi, po ti ishe kryetari i kuvendit. Do të flisnim vetëm për kuvendin, por ju jeni vetëm një antar. Një antar. A mund të na premtosh se vërtet do të shkoj mendja që diçka mos të bëj vetëm se dike e futa në pun, dike e nëzorën nga puna, apo këto janë bërë biznis, këto, unë të fusë në pun, ti me jepë mua votën, unë të gjenje vend punë këtu, ti më obligosh për votën, mos prit marrë me trokit, unë e presë këtë votën nga ti, këto biznise të mos bërën, diçka e përgjithshme. Këto nuk ekzistojnë në fjallurin tim. Asë njëherë, Artan Losha nuk kompëntuar se të punë se dikon. Artan Losha kompëntuar se me mundësi të mija, me mapësi të mija, dhe të jem pranë qytetarëve 24 orë. Gjdo të qeshtë e qytetarëve, unë do të angrisë, jo vetëm në kuvend, se në kuvend të kjellë të ke fundit, të kjellë minutash, 90 minutës. Unë e shumë qeshtë e rajin komitet, unë shumë qeshtë e gjdo të ditë, jam në dire në kryetarit, jam në dire në detërive, në herbële i bezdisja da. Artan Losha ku shkon për disa qeshtë e nuk shkër vetë, ka halë e qytetarit, bashkë me qytetarit, shkete kryetarit, ose të drejtorit, ose të një punëmarisë. Artan Losha edhe kur i ka marrë votën, edhe në qofë se i ka kërkuar votën, kur në fjallorin tim nuk do të ketë premtime të cilat nuk mund me rendësim. Kur. Edhe me mitë me 10 votën. Absolut. A ndihesh rahat kur askujt nuk i ke borç? Jo, borç i kam. Borç moralisht. Jo borç moral. Borç me këto premtimet, ose dikush të ka borç, ose... Absolut. Shumë qejo. Se një qytetar e din aftësinë dhe mundësinë tonë. Një delegat sa më përba. Mund me shtyr një shka, ama me punëso delegatin në punësat. Punëso konkursi, punëso... Artan, ne të falenderojmë edhe njëherë. Nuk e munduar shumë që ka arë deri këtu, sepse ti je nga qyteza e Dragashit dhe e ke pas lehtë. Ne kemi pas mysafir që na kanë ardhur enkaz nga Mitrovica, dhe prapë se prapë janë ndjerë mirë dhe nuk kanë thënë që janë lodhë, janë knaqë në Dragash. Këtë mision falë këtyre sponsorve që i kemi parë deri tani, mbahet dhe si që ju detyrosh ti si deputet votuzve tu, edhe unë ju detyrohëm këtyre sponsorve që ti përmendim edhe t'ju falenderohemi për çdo emision që ata na kanë mundësuar. Ja, për shembull, Ylli Dekor, Ceramik Sanitari në Prizren, kompani gjigante, dhe ai
e ka parte arsyshme të sponsorizoj emisionin ton. InspireNet, kompani për furnizim me internet, edhe ai lere që e respekton punën ton, po do që të jap kontributin maksimal. Abi Plus, Abi Kompanie, Abi Qashia, qëfar të themi për Abin, kompani gigante, për ja ku e sponsorizon këtë emision, edhe ne falenderojmë shumë kompanin Abi. Pastaj kemi edhe firmat e tjera që për në levizin këtu shumë nga dalë, të gjitha ta i kanë parë AMT-ISP, kompanie specializuar për furnizim e internet, instalimin e kamerave të siguris. Pra dy firmat e njajta u bënë, po që të dyat kanë dashur, Beki Tret, elektrik, izolim, ceramik, usia dhe sanitarimjet e pune në fshatin Zym. Kompania dhe Kladi Palas, mbase nuk e di, te kudh kryqi për në fshatin Buqe, Kladi Restoran e di, për nuk je futur brenda ta shikosh qëfar sa aldasmash po përgatit për këtë sezon. Dhe ata që nuk do të kenë më shumë se 1000 vetë, do të knaqen aty, do të kenë qevaptoria lezet të quni, s'kam qka të flasë aty për ditë kalon dhe aty e merë edhe mëngjesin. Opoja është shoqata humanitare në Austri, e cila tek ju soli krevate, soli karroca për invalid, pavarësisht pse janë jashtë, janë menduar edhe për ne këtu, e që vërtet meritojnë respekt. Falinderit shumë, Artan, ne do të kemi edhe tjera here, kohë, mundësi, gjithmonë dyrë do t'i keni të hapura për gjëra pozitive. Ne po shpresojmë se kemi dhënë kontribut tek qytetarët, me gjithë ato që i shpalosët këtu, ne do t'a përsërisim se arsye pse sonte ju ishit këtu, me meritën tuaj, me kërkesën tuaj, me këmbgulsin tuaj, qytetarët, derisa të ketë pandemi, nuk janë të obliguar të paguajnë participim kur marrin shërbime shëndetësore. Kjo dhe ishte arsye pse Arton Loshajn, infermier nga QKMF-ja në Dragash, dhe një herësh edhe antar i kuvendit të komunës së Dragashit, ishte sonte me ne. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miq, kudo që ndodheni e që na keni përcjell, sonte keni qenë goxha si shumë. Faleminderit të gjithë rrëndësianeve që kanë qenë më aktiv për ta përkrahur bashkëvendasin e tyre. Shpresoj të mendoni ashtu vërtet dhe shpresoj të jeni të kënaqur po aq sa u shprehet këtu. Interesante, një kundërshtim nuk e lexuam këtu deri me tani, një kritik për punën tuaj nuk e pam. A kanë frikë tek inekcioni, apo çka është pyetja, nuk e di. Rallë me ka ndodhur, ta kem një mysafir që mos të ketë asë një kritik. Falinderit shumë, ky ishte emisioni Aktualitete, ku do qofshi miq, natën mirë.